Mundësitë nuk zgjasin përgjithmonë. Disa mundësi zgjasin shumë pak. Për këtë arsye ne duhet të tregojemi shumë të ndjeshëm ndaj asaj që Perëndia është duke bërë në jetën tonë. Dhe ndonjëherë Perëndia mund të na sfidojë të bëjmë diçka dhe ne themi, unë nuk dua ta bëj këtë, harroje fare. Kjo mund të jetë një sfidë shumë specifike nga Perëndia dhe një mundësi që ne t'i shërbejmë atij në një mënyrë që të bekojë jetën tona, por edhe të tjerëve. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni. Mundësitë janë kalimtare. And Jesus came up and spoke to them, saying, Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I've commanded you, and I am with you always, even to the end of the age. A ju ka ndodhur ndonjëherë të largoheni nga ndonjë situatë dhe të mendoni, e humba. Sa po e humba? Ju thoni, çfarë humba? Humba mundësinë e mrekullueshme për të dhënë dëshminë time. Një mundësi të mrekullueshme për t'i dhënë një fjalë inkurajimi dikujt që ju e dinit se po kalonte një kohë të vështirë. Dhe një mundësi të mrekullueshme për t'i dhënë siguri dikujt që e kishin mbytur dyshimet. Një mundësi të mrekullueshme për të ndihmuar specifikisht dikë që kishte nevojë për ju në atë moment. Shpeshherë ne i lëm mundësi të ikin duke mos e kuptuar se një mundësi e mrekullueshme është një dhuratë nga Perëndia për ne. Se është një privilegj që na është dhënë, se është një moment në kohë, në rrethanat tona, kur ne jemi në gjendje të marrim një vendim që mund të ketë ndikim në jetën tonë apo në jetën e dikujt tjetër. Dhe shpesh herë ne thjesht i injorojmë mundësitë e mrekullueshme hyjnore sepse e dini e vërteta është se mundësitë janë dhuratë nga Perëndia. Dhe nëse mendoni për mënyrën se si Perëndia punon në jetën tuaj dhe se si ai ju jep drejtim dhe ju udhëheq në jetë, a nuk është e vërtetë që ai do t'ju jap juve edhe këtë apo atë mundësi? Ai do t'ju tregojë se ku të shkoni, ai do t'ju nxjisë të flisni këtij apo atij personi, ose ai do t'ju tregojë një mënyrë të caktuar se si mund t'i shërbeni atij në një vend të caktuar, ose do t'ju jap mundësi të punoni me njerëz që ju rrethojnë apo njerëz që ju takoni. Në fakt e vërteta është se çdo ditë e re është një mundësi e re për ne. Por mbi të gjitha mendoni për këtë. Mendoni për mundësinë që keni pasur të dëgjoni për Jezusin dhe që keni besuar atij si shpëtimtarit tuaj, e që emri juaj është shkruar në librin e jetës së qengjit. Mendoni për sigurinë që ju keni se do të shkoni në qiell pasi të vdesni, dhe për privilegjin e jashtëzakonshëm që fryma e shenjtë banon brenda jush, ju udhëheq, ju drejton, ju udhëzon e ju mëson. Mendoni për premtimet që Perëndia i plot fuqishëm ju ka dhënë. Dhe mendoni për mundësinë që ju keni për të pasur në duar fjalën e gjallë të Perëndisë. Mendoni për mundësinë që keni për të udhëzuar, për të mësuar, mundësinë që keni për të ndarë me njerëzit e tjerë. Dhe shumë prej jush kanë mundësinë të mësojnë fjalën e Perëndisë, t'i këndojnë Perëndisë. Mendoni për të gjitha mundësitë që Perëndia në mirësinë, dashurinë dhe mëshirën e tij ka derdhur mbi ju dhe që ju keni mundësi t'i shijoni çdo ditë. Tani dëshiroj të shohim një pasazh nga Shkrimi, është një pasazh i shkurtër dhe duket sikur nuk ka lidhje me mundësitë, por kur ta kuptoni se çfarë ndodh në të vërtetë në këtë pasazh të veçantë, atëherë do të zbuloni se e njëjta gjë mund të na ndodh edhe neve. Mundësitë nuk vijnë e s'largohen, ato vijnë dhe ikin në një kohë shumë të shkurtër. Tani shkojmë së bashku tek Marku, kapitulli 10. Dhe le të lexojmë disa vargje për këtë person të veçantë, sepse është me të vërtetë një shembull i mrekullueshëm i asaj për të cilën ne po flisnim në lidhje me mundësitë. Pra, si fillim, le të shohim për një moment për kontekstin. Ngjarja zhvillohet në Jeriko, brenda dhe jashtë portave të Jerikos dhe përgjatë rrugës ishte ulur pikërisht ky njeri. Filloi me vargun 46 të kapitullit 10. Dhe kështu arritën në Jeriko. Dhe kur ai po dilte nga Jerikoja me dishepujt e tij dhe me një turm të madhe, biri i Timoteut, Bartimeu i verbër, ishte ulur gjatë rrugës dhe lypte. Kur dëgjoi se ai që po kalonte ishte Jezusi i Nazarenas, filloi të bërtas dhe të thotë:
Jezus, ti i biri i Davidit, ki mëshirë për mua. Shumë e qortonin që të heshte, por ai bërtiste edhe më fort. Biri i Davidit, ki mëshirë për mua. Dhe Jezusi qëndroi dhe urdhëroi që ta therrasin. Ata e thirrën pra të verbrin duke i thënë, merr zemër, çohu, ai po të thërret. Atëherë ai hodhi te i rrobën e tij, u ngrit dhe erdhi te Jezusi. Dhe Jezusi i përgjigj dhe i tha, çfarë do ti që unë të bëj për ty? Dhe i verbri i tha atij, Raboni, unë dëshiroj që të shikoj përsëri. Dhe Jezusi i tha atij, shko, besimi yt të shpëtoi. Dhe në çast ati u kthyen të parët dhe nisi të ndjek Jezusin në udhë. Ai ishte një lypës i verbër, një nga shumë lypësit e verbër, dhe mënyra se si ata e fitonin jetesën ishte duke ulur gjatë rrugës rreth portave të qytetit dhe duke lypur. Në këtë mënyrë e fitonin jetesën. Çdo ditë ata duhet të hiqeshin zvarr për të ulur në ndonjë vend për të kërkuar lëmosh dhe shpresë që dikush t'i ndihmonte. Dhe ja ku është pra Bartimeu i verbër, një lypës pa shpresë dhe pa siguri për asgjë. Dhe kështu, ja ku i vjen mundësia e shumë pritur. Ai kishte nevojë për ndihmë. Dhe nga i vjen kjo ndihmë, lypësit asaj kohe kishin mënyrën e tyre të komunikimit. Ata nuk mund të shikonin, por ata mund të dëgjonin. Dhe ndonjëherë dëgjonin shumë më mirë se ç'mund të dëgjojmë ne, sepse ajo ishte vetmja gjë që ata mund të bënin, dhe ata duhet ta mbanin mend atë që ata dëgjonin. Një nga gjërat që Bartimeu kishte dëgjuar kishte të bënte me Jezusin. Tani ai nuk dinte se kush ishte Jezusi, por ai e dinte që ishte një Nazarenas, duke ju referuar këtij shkrimi. Dhe ai kishte dëgjuar gjithashtu për faktin se ai kishte shëruar njerëz të verbër, kishte ngjallur të vdekur, kishte shëruar lebroz, dhe me shumë gjasa Bartimeu kishte menduar, sa do të doja, kur të më jepe një herë mundësia që ta takoja këtë person. Ndoshta jo, sepse ai vetëm kishte dëgjuar për të, ai nuk e dinte se ku ndodhej ai kishte dëgjuar se Jezusi ndodhej aty rrotull, por ai nuk e dinte se ku ishte dhe kush ishte Jezusi. Ai bëhej vonë për njerëzit, për disa mbase po. Pra ja ku ishte Bartimeu pas një fije shprese. E megjithatë, dita e mundësisë mbërriti. Ishte një mundësi e papritur. Në atë ditë të veçantë turma njerëzish po ecnin aty pranë dhe Jezusi ishte pjesë e turmës, bashkë me dishepujt e tij dhe njerëzit e tjerë që ishin nisur për të shkuar në qytetin e Jeruzalemit për të kremtuar festën e Pashkëve. Dhe kështu, Bartimeu i ulur përgjatë rrugës ishte duke dëgjuar ndërkohë që turma njerëzish po ecnin pranë tij, dhe edhe pse dinte që ishte Pashkë, ai nuk kishte asnjë lloj sigurie se Jezusi ishte diku aty afër. E vërteta ishte se kjo ishte një kohë e mrekullueshme mundësie për të, por ai nuk e dinte. Dëgjoni me kujdes. Ka nga ato mundësi që Perëndia i dërgon në jetën time dhe tuajën, për të cilat ne nuk jemi të ndërgjegjshëm. Prandaj ne duhet të mësojmë të jetojmë me ndjeshmëri ndaj veprës së frymës së Perëndisë në jetën tonë. Sepse shumë herë dhe në shumë mënyra Perëndia do të na jap mundësi për të bërë diçka me një person ose në një situatë rrethant të caktuar ose në lidhje me financat apo çfarëdo. Por nëse ne nuk dëgjojmë, do t'i humbasim. Dhe në këtë rast, Bartimeu ishte duke dëgjuar të gjitha gjërat që po ndodhin, të gjitha zhurmat, të gjithë njerëzit që bisedonin, dhe gjatë këtij procesi ai duhet të ketë dëgjuar emrin e Jezusit. Dhe pasi e ka dëgjuar, ai duhet këtë filluar të mendoj me shpejtësi. Po sikur Jezusi të jetë këtu afër. Të gjithë duket sikur vetëm për të flasin. Dhe kështu, mundësia e tij ishte jo vetëm e papritur, por nëse e shihni me kujdes se çfarë ndodhi aty, ajo u shndërrua në një mundësi jetë ndryshuese për të. Tani shumë herë në jetë ne gjendemi përballë mundësive që nuk i kuptojmë se çfarë janë. Dhe unë dëshiroj t'ju pyes si i impreni aftësitë tuaja shpirtërore për të qenë në gjendje t'i identifikoni, duke lexuar fjalën e Perëndisë, duke parë se si Perëndia ka punuar në jetët e njerëzve në dhjetën e vjetër dhe në terren. Ju filloni të kuptoni se si ai dëshiron të punojë në jetën tuaj. Dhe në këtë mënyrë Perëndia përmes frymës së shenjtë ju bën të ndjeshëm. Domethënë, ju bëni të ndjeshëm ndaj zërit të Perëndisë, nëse kaloni kohë me të, duke dëgjuar, duke lexuar fjalën e tij, duke parë se si ai ka punuar në jetët e të tjerëve. Dhe e them dhe e stërthem këtë sepse kjo është mënyra se si mund të mësoni se si vepron Perëndia. Në rastin për të cilin po flasim, ja ku është Bartimeu, është i verbër, pa shpresë, duke lypur, por tani ai mund të ketë një mundësi
sepse ai kishte dëgjuar njerëzit të flisnin për Jezusin e Nazaretit. Tani ai kishte dëgjuar për këtë Nazarenas. Dhe kështu ai kishte dëgjuar mjaftueshëm për të besuar se ky njeri ndoshta mund të ishte Mesia. Ai ndoshta mund të ishte biri i Perëndis. Dhe kështu gjatë procesit të menduarit rreth situatës, duke analizuar veten, ai mund të ketë marrë një vendim, ai mund të ketë vendosur, mirë, kjo ka të ngjarë të jetë krejtësisht e pamundur. Po pse po rri ulur këtu, si një lypsar i mirë, pa kur fare reputacioni, pa kur fare ndikimi, pa as edhe një gjë, dhe po mendoj se kush e di, edhe unë mund të takoj këtë person që është biri i Perëndis, dhe se ai do të bëj diçka për mua, po kjo është krejtësisht patetike ta mendosh. Por ai nuk mendoi në këtë mënyrë. Ai mendoi ta zëm se ka një farë mundësie. Ta zëm se ka një farë mundësie që unë mund të takohem me këtë njeri. Dhe çfarë bëri ai? Ai vendosi ta zbuloj vetë. Kështu ai filloi të therras. Jezus, biri i Davidit, ki mëshirë për mua. Jezus, biri i Davidit, ki mëshirë për mua. Ai dinte mjaftueshëm, kishte dëgjuar mjaftueshëm dhe dinte se ai mund të bërtiste e t'i thoshte ato fjalë. Dhe ajo që ndodhi është ajo që ju ndodh edhe juve ndonjëherë. Dhe kështu shkrimi thot se njerëzit që ndodheshin afër tij e që esnin afër tij filluan ta qortonin. Ta qortonin shumë ashpër. Por ai kishte vetëm një gjë në mendje. Ai ishte i verbër dhe donte të shikonte. Dhe ja ku i erdhi një mundësi. Ai nuk e dinte se sa mundësi e mirë ishte, por fakti që Jezusi mund të ishte aty afër ishte diçka që nuk ishte ndodhur më parë, dhe ai nuk do ta linte të ikte nga duart ky rast. Ndaj ai filloi të therras e të bërtas dhe ata filluan ta qortonin edhe t'ia mbyllin gojen, megjithatë ai vazhdoi të therriste. Dhe kur vi tek vargu që do të lexoj, mua më pëlqen të përdor versionin e mbretit Jakob të Biblës, sepse aty thuhet dhe Jezusi u ndal. Më pëlqen shumë kjo. Dhe e dini cila është arsyeja? Sepse kjo gjë më thot mua. Nëse Jezusi ndaloi, nuk e vazhdoi më tej rrugën e tij, nëse ndërpreu një nga udhëtimet më të rëndësishme të gjithë jetës së tij, në fakt më të rëndësishmin, dhe nëse ndaloi për një lypsar të verbër dhe të mirë, unë nuk kam përse të shqetësohem nëse ai është i gatshëm të më dëgjojë apo jo. Ai është i gatshëm të na dëgjojë. Ai është i gatshëm të dëgjojë çdo që i thërret atij. Pra, ai i thërriti Jezusit, e thërriti pa u stepur asnjë çast. Dhe çfarë ndodhi? Të gjithë njerëzit që ishin duke thënë, pusho, mos bërtit, a e ke idenë se kush është ai? Filluan t'i thonë, o, merr zemër vëlla, ngrihu tani, ai po të thërret ty, çu? Dhe e dini ata ishin vesh një tuf hipokritësh, më falin, sepse ata e ndryshuan në mënyrë të papritur qëndrimin. Dëgjoni këtë, Bartimeu nuk ishte ndryshuar. Ai vazhdonte të ishte një lypsar i varfër e i verbër. Por ja se çfarë ndodhi. Jezusi, më pëlqen kjo. Jezusi i dha atij identitet. Dhe çfarë ishte ky identitet? Ai ishte një qenie njerëzore në nevojë dhe pavarësisht kësaj Jezusi e donte ata. Dëgjoni çfarë i tha Jezusi atij, është shumë e rëndësishme. Ai tha: "Çfarë dëshiron që unë të bëj për ty?" Dhe ai përgjigj: "Raboni, do me thënë Zot, mësues. Dua që të shikoj përsëri, dua që të më kthehet të parit." Pra, si u drejtua i Jezusit? Fjala Raboni do të thotë mësuesi im ose Zoti im. Ai ishte duke e pranuar faktin se kishte dëgjuar mjaftueshëm për Jezusin, dhe se çfarë ishte duke bërë ai, se ai duhet të ishte Mesia, sepse kush mund ta ngjallte të vdekurin? Kush mund ta shëronte të verbrin? Kush mund ta pastronte lebrosin? Përveç se biri të Perëndis. Dhe kur ai ju drejtua atij, kur e quajti mësuesi im, Zoti im, dua të më kthehet të parit. Dhe shkrimi thot se Jezusi ja ktheu të parit që në atë moment. Është interesante se fjala e përdorur këtu është e njëjtë me fjalën që përdoret për shpëtimin. Do me thënë, kur Jezusi shpëtonte dikë. Për shembull, Pali i tha gardianit Filipian: "Beso në Zotin Jezus Krisht dhe do të shpëtohesh." Në greqisht është e njëjta fjalë. Dhe kështu ju vetëm që dëgjoni, ju vetëm që ai u shërua, por ju falën edhe mëkatet. Verbëria e tij u shërua plotësisht dhe ai u bë një njeri normal. Dhe shkrimi thot se përgjigjja e tij ishte: "Unë do të qëndroj me ty."
nuk ka rëndësi fare ku kam jetuar, dhe ai filloi të ndjekë Zotin Jezus Krisht. Ai përfitoi nga mundësia e rastit. Dëgjoni, ajo ishte një mundësi kalimtare, dhe për këtë bën fjalë gjithë pasazhin në fakt. Ai flet për mundësitë kalimtare. Ju thonë mirë, por unë nuk kam pasur shumë mundësi në jetë. Le ta shohim nëse ke pasur apo jo. Për shembull, nëse mendoni për mëngjesin e sotëm, ju të gjithë patët mundësi të vini këtu dhe të adhuroni bashkë me besimtarët e tjerë, të lexoni fjalën e Perëndis dhe të dëgjoni fjalën e Perëndis, e të këndoni bashkë me korin dhe orkestrën. Ju patët mundësinë që Perëndia ju dha juve për ta bërë këtë një ditë të mrekullueshme. Në fakt, Perëndia ju ka dhënë një mundësi sot, dëgjoni, ai ju ka dhënë juve mundësinë që të vini në këtë vend pikërisht sot, me qëllim që të dëgjoni një sfidë për jetën tuaj që mund të ndryshojë mënyrën se si po jetoni jetën dhe mund të ndryshojë atë që ju jeni duke bërë me jetën tuaj. Ju jeni këtu si rezultat i një mundësie që Perëndia ju dha juve, që të dëgjoni prej tij sot se ju jeni fëmijë të Perëndis, se Perëndia ka plot mundësi për ju, se ju jeni njerëz të denjë që Perëndia t'ju flas dhe kjo për shkak të hirit, dashurisë dhe mëshirës së tij. Dhe ju keni ardhur në një vend ku ekziston mundësia që Perëndia të bëjë diçka në jetën tuaj që mund ta ndryshojë krejtësisht atë. Ju keni mundësinë të mendoni për jetën tuaj. Ju keni mundësinë për të pasur një të ardhme. Ju keni mundësinë të jetoni jetën tuaj në mënyrë të tillë që dëgjoni, që mund të prek, që mund të ndryshojë jetën e dikujt tjetër. Mendoni pak për këtë. Ai tha, Pali tha tek Efesianëve kapitulli 2 vargjet 8 dhe 10, sepse me anë të hirit jeni të shpëtuar nëpërmjet besimit, dhe kjo jo për jush, por është dhurata e Perëndis, jo prej veprave që askush të mos mburret, sepse jemi vepra e tij. Dëgjoni. Ne jemi krijuar për vepra të mira, të cilat ai kishte paracaktuar që unë dhe ju të mund të esnim në to. Pra, çfarë ndodhi kur Jezus Krishti ju shpëtoi juve? Ai filloi një udhëtim frymëror me ju, dhe ai thot, unë ju krijova juve për vepra të mira, që ju ai kishte paracaktuar që unë dhe ju të esnim në to, që do të thotë thjesht këtë, që aty ynë qellor na shpëton ne dhe ai mban rezervë për ne të gjitha këto mundësi. Mundësitë e mrekullueshme që ne kemi përgjatë jetës sonë. Dhe pikërisht këto mundësi përmblidhen në këtë gjë, në mënyrat në të cilat unë dhe ju duhet të shërbejmë atij. Ai thot se ai na krijoi ne në Krishtin Jezus për veprat e mira, të cilat ai kishte paracaktuar që unë dhe ju të mund të esnim në to. Prandaj, nëse ai na ka krijuar për këtë qëllim, atëherë kush është përgjegjësia e tij të krijojë mundësitë që unë dhe ju kemi nevojë në jetë me qëllim që të përmbushim qëllimin dhe planin e tij. Kështu ju thoni, çfarë mundësish kam unë? Bëjani vetes këtë pyetje. Çfarë ka bërë tashmë Perëndia për mua? Ai ju ka dhënë mundësinë të vini në këtë jetë. Ai ju ka dhënë mundësinë që ju të rriteni. Ai ju ka dhënë mundësinë që ju të keni shëndet të mirë. Ai ju ka dhënë mundësinë që të mësoni, që ju të arsimoheni. Ai ju ka dhënë juve eksperiencë, ai ju ka dhënë mundësinë që të jeni të suksesshëm, madje shumë të suksesshëm në shumë mënyra. Ai ju ka dhënë një mendje të mbret, ai ju ka dhënë një trup të fortë, me fjalë të tjera. Perëndia ju ka përgatitur për çdo mundësi që ai ka në mendjen e tij. Prandaj kur një person thot mirë, ai mund të më jap një mundësi, por nuk mendoj se mund ta bëj këtë, më lejoni të pyes. A mendoni ju se Perëndia ju ka krijuar juve dhe do t'ju jepte mundësi që ai e dinte që ju nuk do të ishit në gjendje që ta përmbushnit. Jo, nuk do ta bënte. Ju jeni projektuar për mundësi. Mendoni pak për këtë. Ju jeni projektuar për mundësi. Ju jeni pajisur për mundësi. Ai, dëgjoni, ai ka punuar shumë në jetën tuaj dhe ju keni privilegjin dhe aftësitë. Ju keni gjithçka që duhet për të përmbushur qëllimin e Perëndis në jetën tuaj. Kjo është një mundësi për ju. Dhe ju nuk duhet ta lini të shkojë. Ju keni një mundësi për t'i treguar dikujt tjetër se si mund ta ndryshojë të ardhmen e tij në përjetësi. Ju keni mundësi të udhëhiqni fëmijët tuaj që të bëhen fëmijë të perëndishëm dhe të bëjnë vullnetin e Perëndis për jetën e tyre. Mundësi pas mundësie, mundësi pas mundësie, mundësi pas mundësie, mundësi pas mundësie. Pikë së pari çështja është a e besoni apo jo? Dhe së dyti, a do të përfitoni prej tyre apo jo? E dini, ju nuk mund t'i jepni Perëndis asnjë arsye të lishme.
për mos shfrytëzimin e mundësive që ai ju ka dhënë juve. Tani do t'ju tregoj se pse është kaq i rëndësishëm gjithë ky pasazh. Sepse unë kam titulluar këtë mesazh një mundësi kalimtare. A e dini se për ku është nisur Jezusi? Ai po kalonte përmes Jerikos për të shkuar më pas në Jeruzalem për festën e Pashkës dhe më pas në kryq për të vdekur për mëkatet tona. Ishte era e fundit që ai e përshkoi atë rrugë. Dhe ishte mundësia e fundit dhe mundësia e vetme e Bartimeut për të shpëtuar dhe për të shëruar. Ta zëm se ai do të thoshte: kjo nuk ka për të funksionuar me mua. Djalli, korr fitore pas fitore, vazhdimisht mbi fëmijët e Perëndis, që e shohin veten e tyre ndryshe nga sa Perëndia i sheh ata. Dhe mos harroni këtë. Kjo nuk ishte një mundësi, por kjo ishte mundësia e vetme që Bartimeu kishte. Dhe e dini, ai ka thënë me mijëra herë: faleminderit Perëndi që u çova. Faleminderit që nuk i dëgjova kritikuesit e mi. Faleminderit që e hodha te rrobën time të vjetër. Faleminderit që ti më çove tek Jezusi. Faleminderit që e ndryshove jetën time. A nuk ishte interesante që Jezusi nuk e përshkoi Jerikon duke thënë: e di që këtu ka një mori njerëzish të verbër, ndaj këtu do të zhvillojmë një takim të madh. Jo, ai nuk e bëri këtë. Ai priti, eci dhe foli. Perëndia nuk do t'ju jap me forcë mundësitë në jetë. Ai do t'ju afrojë ato. Ai nuk do t'ju detyrojë të përfitoni prej mundësive që ai ju jep. Më lejoni t'ju them diçka. Ka vetëm një mundësi që ju nuk mund ta humbisni. Dhe kjo është mundësia për të shpëtuar përmes besimit tuaj në vdekjen e Jezusit në Kalvar. Kjo është mundësia për t'ia dorëzuar jetën tuaj Krishtit. Ju thoni: e po, do ta bëj një nga këto ditë. Ashtu mendoni vërtet? Edhe sa kohë, edhe sa mundësi mendoni se keni për të shpëtuar? Unë kam vite që shkoj në kishë, por a jeni të shpëtuar? Jo. Unë ju jap thjesht këtë paralajmërim. Dëgjoni me vëmendje, ju do të keni mundësinë të shpëtoheni edhe një herë të fundit. Ju thoni: mirë, por kur do të jetë kjo? Nuk e kam iden. Por ajo që duhet të kuptoni është kjo: mundësitë janë kalimtare. Mundësitë janë kalimtare. Dhe ka nga ata njerëz që sot ndoshta ju duhet të thonë: e humba atë mundësi. Ai përfitoi nga ajo mundësi dhe shiko atë, e më shi mua. Njerëzit thonë: do të shpëtohem kur unë të jem gati. Jezusi tha: jo, e ke gabim. Ti do të shpëtohesh kur fryma të të therras ty dhe të të tërheq. Prandaj është shumë e rëndësishme që kur dëgjoni ungjillin dhe ftesën për t'ia rrëfyer mëkatet tuaja Krishtit dhe për ta pranuar si shpëtimtar, është shumë e rëndësishme që të përfitoni nga kjo mundësi. Ju nuk e dini kur do të keni një mundësi tjetër. Ju hipni në makinë dhe sini të sigurt se do të mbërrini në shtëpi. Ju shtrini në shtrat dhe nuk jeni të sigurt se do të zgjoheni në mëngjes. Më dëgjoni, përfitoni nga mundësia për t'ia dorëzuar jetën tuaj Krishtit. Ndoshta ju jeni të rinj dhe Perëndia po ju thërret të shërbeni në ndonjë fushë dhe ju jeni duke menduar: përfitoni nga mundësia, binduni atij. Sepse dëgjoni, ka disa mundësi që pasi keni hedhur poshtë një herë dhe koha kalon, ajo mundësi ka përfunduar. Unë po lutem me ju në emrin e Jezusit. Kështu ju i besoni Jezusit si shpëtimtar, para se gjithashtu ju pranoni faktin se fjala e Perëndis është e vërtetë, se Jezusi është biri i Perëndisë. Ju pranoni faktin se kur ai jetoi, e bëri për të shkuar në kryq, për të dhënë jetën e tij dhe gjakun e tij për mëkatet tona. Ju besoni se vdekja e tij në kryq e shleu plotësisht borxhin tuaj. Ju nuk mund t'i shpjegoni të gjitha, askush s'mundet. Por ju jeni të gatshëm t'i kërkoni falje atij për mëkatet tuaja. Dhe ju jeni të gatshëm t'i kërkoni atij t'ju shpëtojë me anë të hirit të tij. Dhe kjo jo për shkak se ju e meritoni këtë. Ju nuk kuptoni shumë gjëra në lidhje me këtë, por e dini që ai vdiq për ju.
që ai shleu plotësisht borxhin për mëkatet tuaja dhe ju dëshironi që ai t'ju falë, t'ju pastrojë e t'ju jap një jetë të re. Dhe ju ja dorëzoni jetën tuaj Jezus Krishtit. Vendimi më i rëndësishëm që mund të merrni ndonjëherë, dhe vendimi i vetëm që nuk duhet ta anashkaloni. Unë lutem që ju ta merrni atë. Dhe oat ne të jemi shumë mirënjohës për dashurinë, durimin, mirësinë dhe dashamirësinë tënde ndaj nesh. Lutem që fryma e shenjtë t'i flas thellësisht, fuqimisht, çdo personi që është duke na dëgjuar, që të mund të pranoj se ti je një Perëndi plot hir, mirësi dhe dashuri. Por mundësitë që ti ofron janë të kufizuara në kohë. Faleminderit për mirësinë tënde ndaj nesh. Faleminderit për këtë pasazh të thjeshtë në shkrimi. Dhe faleminderit që na kujton se ne jemi njerëz mundësish. Dhe ti na jep ato me qëllim që ne t'i përdorim për nderin dhe lavdinë tënde. Dhe ne lutemi në emrin e Jezusit. Amen.